Në intervistën më të shkurtër të Privesa, po intervistën 60 sekonde, vjen për ju sonte këngëtari simpatik nga Shqipëria, Ergi Dini. Ai njerit ishte edhe fituesi i spektaklit X Factor Albania. Se si u përgjigjaj në pyetje tona provokative, e ndjekim bashkë tani. Hey, what's up? I am Ergi Dini, dhe kjo është intervista aja me 60 sekonde për Prive. Kush është dashuria më e madhe? Familja. Sa ke numër në këmbës? 23. Birat e fundit me këj pive? Me miqtë e mi më të mirë. Vetura e ëndrave? Lamborghini. A të ka lëndu tuna? Absolutisht jo. Për hir të dashurisë, a do të pranojë të delje nudo në billboarda? Ja. Me kë ke bërë dashuri më pas u pendove? Se vajmën. Cili artist shqiptar të irriton? Lek Plebi. Je i dhonë shumë apo i turpshëm? I turpshëm më shumë. Qka këndon dush? Kënd popullore. Sa para i kinë konta? Nuk e di se më e më. Ciljen yll pornografike të ashuran? Me emrat jam shumë keqë. A shikon pornografi? Jo. Preferon fjallë të ëmblen lidhja? Gjithë beso se kanë nevoje. A ofendosh let? Po. A të ka thonë dikush që në gjanë majmunin? Po tarë prej ardhin prej majmunit e kene. A je pro marihuanës? Po pse jo? Prej një dërin 10, sa të zgjatë marrëdhënia seksuale?